Nga plezha Zef Hila ka marrë mbështetjen maksimale për një fitore të thellë, ashtu si edhe në zgjedhjet e kaluara në territorin e komunës së Bushatit. Kandidati i së djathës gjatë këtij takimi është ndalur tek investimet në Bushat, duke deklaruar se në Bushat nuk ka investime për fushat elektorale, por ka fushata investimesh çdo vit në çdo sektor. Sepse ne nuk kemi premtime, por kemi një realitet dhe një majtë të fjalës së dhënë, sepse gjatë 4 viteve ne kemi vetëm fushat pune, fushat për pastrimin e kanaleve, vaditse dhe kulluse, fushat për ndërtimin dhe rekonstruksionin e shkollave, fushat për asfaltimin dhe shtrimin e rrugëve. Ndaj gjatë kësaj periudhe ne kemi bërë të mundur që mbi 80 km të jenë rrugë të asfaltuara në infrastrukturën rrugore, që kanë bërë të mundur lidhjen e çdo qendre të fshatit me shkollën, qendrën shëndetësore dhe me rrugën nacionale. Do jemi një ndër bashkitë me taksat më të ulta në 61 bashkitë në shkallë kombëtare. Ky nuk është një premtim, por ky është një realitet që ne e premtuam me rastin e hapjes fushatës elektorale dhe në prezencë të kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Basha. Kryetari i grupit të punës i Partisë Demokratike, Gjokul Dedaj, para banorëve të plezhës, ka evidentuar rëndësinë e votës në 21 qershor. Është shumë e rëndësishme që ta vlerësojmë këtë votë dhe të marrim një vot të plot, një vot jo vetëm për numrin 1, zotin Zef Hila, por një vot edhe për numrin 15, Partinë Demokratike. Është shumë e rëndësishme vota në dy nivele. Të japim një siguri kësaj vote se po votojmë për njeriu në duhur, për njeriu në punës, për njeriu në progresit, për njeriu në përkushtuar dhe për njeriu që do të zhvilloj bashkinë e re për ta bërë këtë një bashki të krahasueshme me gjitha bashkitë e mëdha në shkallë vendi. Nga ana e tyre, banorët e plezhës kanë garantuar kandidatin Zef Hila për një fitore të thellë në këtë zonë. Zef Hila, emri i tij për mirë ndihet, ka dosi çështë. Prandaj votat tona për Zef Hilen edhe për Partinë Demokratike. E dëshmojnë qartë se e dojnë Zef Hilen, e dëshmojnë qartë se e dojnë Partinë Demokratike e nuk ka se si me kanë ndryshe. Noi, suksese marsi gjithmonë, sepse Zef Hila ka të regu me punën e vetë, me veprat e veta, me menqurin e ti të i kanë një menager i shkëllqyshëm, punë dhe dignitet. Këtë kanë kërku pleshësor gjithmonë, këtë kanë kërku banorët e komunës Bushati gjithmonë, këtë kanë me kërku banorët e bashkisë madhe të Vodesit. Edhe po siguroj, që unë kam shoke mish në të gjithë rrethin anë, që Zef Hila ka me fitu thell edhe ka për ta diskreditu.